Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhën në transmetimin tonë të drejtë për drejtë si çdo mesditë, edhe këtë të mërkurë të 19 prillit do të jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku siç po ndiqni nga fleshi ynë informativ prej disa minutash në këtë studio dhe nga plani madh i regjis, keni kuptuar që Alketa Hysa së bashku me zonjën kujtime nënën e saj është me mua në studio. Do të flasim për masakrën e 1 marsit. Do të flasim për masakrën e Dan Hutrës. Në fakt, do doja të isha transparente edhe me tëftuarit e mi, por edhe me ato që po më ndjekin në transmetim të drejt për drejt. Kjo intervist që po zhvillohet ditën e sotme në studion e emisionit me zemër të hapur, ishte planifikuar javën tjetër. Por, për shkak edhe të daljes së Dan Hutrës në emisionin Uniko të kolegut Spartak Koka, ka bërë që Alketa të na telefonoi së bashku me familjarët e saj dhe të ishte e pranishme ditën e sotme në studion e emisionit me zemër të hapur për të thënë të vërtetat e saj, për të thënë stop Dan Hutrës, për të hedhur balt mbi Alketën dhe mbi të gjitha pretendimet që ai ka me familjen Hysa. Për më shumë, fillimisht, ndiqni materialin e përgatitur nga kolegja ime Ani Lakmataj dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, për herë të parë me figurë, sepse me zë Alketa ka folur për kolegen time Ani Lakmata nga ambientet e spitalit të traumës, por ditën e sotme do të thellohet tërsisht që nga momenti i parë se si e ka njohur Dan Hutrën, kush janë kujtimet e saj në lidhje me ngjarjen e 1 marsit, si e mori vesh masakrën që Dani kishte bërë dhe çfarë do të thotë për Alketa Hysën, emri i Mariana Gurakuqit. Të gjitha këto do ndodhin live dhe drejt për drejt në këtë studio. Ndjekim materialin fillimisht. Shtëpia dhe oborri kanë mbetur bosh, në muret brënda dhomave janë ende shenjat e plumbave që morën jetën e grave të pafajshme. Ishte data 1 mars kur në familjen Hysa do të hapeshin dyert e mortit. Me Vlutë Hysa, Hasime Dafku dhe Etleva Kurti humbën jetën tragjikisht duke u masakruar me thikë dhe plumba nga duart e Dan Hutrës. Dan Hutra la gjurmë dhe dhimbjet jashtëzakonshme tek tre familjet që humbën vajzat e tyre. Për disa emisione maraton, redaksia emisionit me zemër të hapur ka qenë në një lidhje dhe transmetim të drejt për drejt për këtë ngjarje me personazhet protagonist, të cilët kanë dhënë dëshmitë e tyre ekskluzive. Pas gjithë kësaj tragjedie në disa takime të ngushta me familjen e Alketa Hysës, ata kanë rrëfyer për neglizhencën dhe harresën e shtetit dhe institucioneve, të cilat pas ngjarjes së rënd nuk kanë shkuar më në banesë dhe sipas Alketa Hysës, dhe nënës së saj nuk janë marrë dëshmitë e tyre si dëshmitare okulare në ngjarje. Deklarata e Dan Hutrës, autorit masakrës, vetëm pak ditë më parë ka tronditur dhe vrarë sërish familjen Hysa për herë të dytë, sipas dëshmisë së tyre dhënë redaksisë së emisionit. Vetë Alketa Hysa është shprehur pas akuzave të rënda të tij nga burgu, se ai po i vret për herë të dytë familjen. Për herë të parë në studion e emisionit do të japi dëshminë e saj Alketa Hysa dhe nëna e saj Kujtime Hysa, dy dëshmitarët okulare të ngjarjes, të cilat mbetën të plagosura rënd nga kjo masakër. Ku edhe sot Alketa Hysa ka shenja në fytyrë dhe trup që do të mbeten përjetësisht dhe do t'i kujtojnë se burri që donte të ndërtonte një jetë me të, jo vetëm do t'i merrte jetën familjarëve të saj, por edhe vetë asaj. Çfarë do të rrëfejë sot Alketa Hysa, cilat ishin veprimet e fundit autorit, si dhe çfarë ndodhi vetëm pak minuta më parë se Dan Hutra të ekzekutonte me thikë me Vlutë Hysën dhe Hasime Dafkun brenda në obor. Ndiqni emisionin. Mataj që e ka ndjekur hapas hapi këtë histori që nga momenti parë, por edhe për ndërtimin e kësaj kronike me detaje çfarë ka sjellë emocione të forta, jo vetëm tek personazhet kryesor që ju e keni ndjekur përgjatë gjithë monitorimit edhe të regjisë dhe të kamerave që Alketa Hysa dhe Kujtime Hysa janë me mua në këtë studio, por edhe tek mua dhe tek kolegja ime psikologe, sepse Eksena Qirici, psikologja jon, ka qenë që në momentet e para. Kemi disa javë që meremi dhe jemi pran kësaj familje për t'i dhënë suportin psikologjik dhe jo vetëm. Sot do të mësojmë disa të vërteta, jo vetëm në lidhje me Dan Hutrën nga këndvështrimi i Alketa Hysës, por edhe mos ekzistencën e shtetit. Flasë që nga data 1 mars dhe deri në këto momente që flasim ku data shënon vetëm 19 prill, askush
as oficieri policisë gjyqësore, as policia, as prokuria nuk ka marr asnjë dëshmi, qoftë Alketa Hysës, qoftë zonjës Kujtime Hysa, që janë të mbijetuara dhe dëshmitarët kryesorë të gjithë kësaj tragjedie, por njëkohësisht as të familjarëve të tyre. Me mua në studio Alketa dhe Kujtime Hysa. Përshëndetje, mirëseheni. Unë ju falenderoj shumë. Një përpjekje e jashtëzakonshme, ne mund vinim siç kemi ardhur dhe kemi qenë pjesë e familjes tuaj, ta bënim edhe lidhjen e drejtë për drejtë, për guximin e jashtëzakonshëm i një familje që unë jam mirënjohëse deri në fund, këmbgulja e Alketës, për të qenë fizikisht në këtë studio, për te edhe dhimbjeve që ne shikojmë se je ende në regjim shtrati, duke e thyer regjimin e shtratit për të qenë Alket, unë dua të falenderoj dy vëllezrit e tu dhe babain tënd. Faleminderit që jeni me mua në këtë studio. Falenderoj edhe zonjën Kujtime, e cila është duke agjëruar apo jo. Zoti ta pranoft zonja Kujtime, por je pranë vajzës tënde. Je pranë vajzës tënde që në momentin e parë dhe kështu duhet të jenë të gjitha familjet shqiptare. Çfarëdo lloj gjëje që mund të ndodhi me fëmijët e tyre, të paktën ti ndodhemi edhe qoftë në gabime, jo në rastin konkret që nuk ka asnjë gabim, prindrit duhet të jenë përkrah vajzave sidomos, por edhe djemve. Me mua dhe përballë jush, si gjithmonë në gjithë këto ditë, edhe brenda familjes Hysa, Eksena Qirice, përshëndetje, mirë se erdhe. Eksena, të pash të emocionuar siç jam edhe unë sot. Në vërtetë. Pse ndodh ky emocion? Sepse po trajton një pjesë që thuhet, po pastaj çfarë vazhdon. E kemi diskutuar traumën. E kemi diskutuar shenjat që lejnë traumë. Ne sigurisht ku shenjë një lloj indiferentizmi në këtë drejtim për rehabilitimin, emocionohesh sepse thua që të tilla situata kanë nevojë për vazhdim sepse kanë emocione, kanë inate, kanë mbledhje të cilat duhen trajtuar nga ana profesionale. Pra nuk duhen trajtuar thjesht një moment si një ngjarje sociale, por si ngjarje që përbëjnë dukuri sociale në këtë shoqëri që ka nevojë për këtë vëmendje që po jepni. Në fakt i ke qëndruar shumë pranë Alketës. Alketa, jemi në gjendje, jemi gati për ta filluar transmetimin e emisionit. Atëherë, të lutem, do doja të dija emocionalisht si je. Mund të vazhdoj. Mund të vazhdoj. Po. Okej, fizikisht si është gjendja jote shëndetësore? Me. Me mund, po me. Ti je dëmtuar në këmbë? Në këmbë, po. Tek fytyrë. Edhe në fytyrë. Më thej që mbaj mund çdo detaj, apo jo? Pa tjetër që po. I mbaj mund të gjitha? Gjitha. Çfarë thonë mjekët për gjendjen tënde shëndetësore? Kur do ndodhi rikuperimi që ndoshta nuk është i plot? Nuk është i plot, akoma vazhdoj me mjekime, jam me ilaçe, vazhdoj akoma. Vazhdon akoma? Po. Je nën kujdesin dhe nën terapinë e mjekëve vazhdimisht? Po, pa tjetër. Apo jo? Po. Mirë. Do t'i rikthehemi, je gati për të folur? Bashkë për të qenë edhe transparent me ju edhe me publikun, për sinqeritetin e këtij emisioni dhe këtij transmetimi, ne bashkë kishim lënë intervistën javën tjetër. Por u përshpejtua nga një telefonat që dua të falenderoj të dy vëllezërit e tu, Erionin Fariun, por edhe babain tënd zotin Zaim, duke më telefonuar dhe vetëm mbrëmjen e dieshme kemi qenë unë, Anila dhe Eksena të gjithë së bashku në familjen tënde dhe ti e përshpejtove këtë intervistë dhe duhet të ishe fizikisht në këtë studio. Po, patjetër. Çfarë të bëri të përshpejtoje intervistën? Sepse duhet ta përshpejtoj për arsye sepse gjithë intervistat që janë thënë ndaj meje, që kanë fol familjar si personin fjalë, janë të gjitha rrëna. Janë të gjitha mashtrime. Do të përgënjeshtrosh dhe të thuash të vërtetën tënde. Ndalojmë pak se më them mbaj mend çdo detaj dhe ju jeni dy dëshmitare që policia, prokuroria, oficerët e policisë gjyqësore kanë mbritur në shtëpinë tuaj, keni dhënë dëshmi? Ja. Apo kjo është dëshmia e parë? Kjo është e para dhe për mua do të jetë e fundit. E para dhe e fundit. Edhe e fundit. Ke vendosur kështu? Po. Askush, asnjë lloj institucioni nuk nuk e kam marrë. Unë si besoj? Si? Qa me i besu institucionit e tjerve, ku zvin me marrë një dëshmi, ku zvin me... Përshja. As ku s'kartë. Unë kam qenë në transmitim live me një tem për afërsisht, si historia jote. Doja të ndaloja pak Alketa, teksta me datën 1 mars, ne po jepin fleshin, unë po zhvilloja emisionin e radhës të ditës,
dhe të gjitha mediat ishin online me rastin tuaj. Çfarë mban mend ti nga masakra e 1 marsit? Atëherë, mbaj mend thjesht kur ka hy në shtëpi. Po. Se zhurma e tjera gjënda nuk kam gjuhë që ka ndodhë për jashtë në borë. Po. Bajmen që ka hynë shpi, unë kam pas djalin, po. Duke e ndru të kandi, afër derës, duke e ndru djalin, dhe ku ka hynë, aj, po. Derë, ka thonë mos lujni, ka pas kalashin këtu, në kra, dhe thikën dorë, ka që thikën. Mos lujni se do ju vras. Kjo ka qenë fjala e ati. Ti ke qenë brenda së bashku me djalin? Brenda, po, me djalin dhe me mamën. Jashtë ishte makina? Hasimja, po. Dhe me vlutja. Ai, jam lut, a mund të lutem për kokë djalit te, nuk u bind që nuk u bind. Ai ishte i vendosur në atë që do bënte. Ka godit mamin, në atë moment kam të tentu të atërhiq të mbaj, po se mbaj shë dot, edhe më ka hedh thikën këtu në faqe. Më ka prejë, më ka shkru faqe e gjerë këtu poshtë. E kam grejt me dorë, duke e majt me dorë, dhe në moment që ai tentoj që plumi unis për mamin tim, kam dalun pare, kam marrun plumi. Dhe në moment, ai ka dal jashtë të shkallët dhe ka gjujt naje. Ka gjujt kakadash. Se se kam pa. Dhe kam së varë, kam dal lira afër derës. I kam thonë mami, thirë ndihim se na vrau gjithëve. Edhe në atë moment ai ka hik. Masi shkarkoj karikatorin, ka hik me vrap. Në atë moment, jë në afru komshit se askush nuk patë guzim që të afruaj. Askush nga komshit? Askush nga ty, askush nuk ka guzu më afru. Ju kërkohet në ndim? Dolë, mami, të kërkoj në ndim të thirë. Në moment që ka hik, jë në afru njërësit. Në momentin që aji është larguar, po. Njërësit janë afruar. Po. E në banë mund, kush ta ka dhe ndimën e pa? Kanë qënë ca komshit. Dhe njëni më ka kapë të koma. Po. Dhe i kam thonë me gjimë mos ma kapë, se më dhimë të atë shumë, sa nuk duroj atë ma prekte asë kush. Me zi i kam më zbri shkallët, ku kam pa në borë. Që asë i një jam. Që asë i me në kam pa shtrim, dhe i kam pa sytë për lartë. Edhe lutën e kam pa vetë pjesën këtu, mbrapa. Nese. Ato i kështë vrarë para se po hinë... Para se të vite lartë, të ne. Pra, fillimisht ka vrarë me vludën e ndjerë, vajzën tuaj, bashortën e Erionit, usën me vludën edhe Asimen. Ka vrarë ato, mbrapa ka hinë shpi. Mbrapa, ju nuk keni dëgjuar. Kur zënë s'ke një asgjë. Asgjë, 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 asgjë. Ato që ndronën tek makina dhe polanin makinën. Po, po. Vajza me vludës ku ishte? Ishte në shpinë. E kisha gjumë pak minuta të dhe ma tjetër. Po, flinë të gjumë? Po. Nështë adjalin ishe duke e ndruar? E kisha aty, prezent, i pranishëm. Ju qëfar me ndoni që ka ekzekutuar me vludën edhe asimin? Para dhe asimin. Me qëfar? Me thik. Me thik, me thik. Se nuk pat as i lloj zhurme. Se zhurme së ndjuëm. Nuk dë gjua zhurme. Zhurme, ja. E në besoj që a i ka vra mas shpine. Këto me ndone? E me ndoj dhe jam shumë e sigurt. Alkita, a i hyri me njerë në dhomën të ndë? A i ka hy me një herë në shpi, pa unë gje fare. Që ata i në salon për? Pa unë gje fare. U kam shonë me shpinë duke në rrë djalin. Kur këtheve kokën, qëfar ndjeve? Frikë. Frikë. Kur e kam parë mrena, kam gjelë këshu e mpime. Dhe kishte në dorë thikën? Thikën dhe kalashin. Kalashin të varu në supë? Po. Shkëmbyet ndo një debat, fjalë me njëri tjetërin? Për thjesht që ju kam lutë. Po pse ju lutë ati?
Që mos bëje një gjë të tillë unë e pash nga ishte shumë dhe që më qa ka pia i kishte sujtë këtë gjithë kuq. S'kishte më, asë ishte një i fare. Pra nuk ishte damutra që ti njëja? Ja, nuk ishte. Ishte komplet të ishë ndërëm. Sepse ndoshta kishte bërë dy vrasjet e para? Apo jo? Po. Por kishte ndodhur dhe një plagosje? Për para se vinte ke ju, ka plagosur Mariana Burakushin. Ba, ato se dinu që ka bërë, po. Ishte i shëndruar dhe ti kur e pe u friksove? Po. Ju lute dhe ju përgjërove? Po. I hodhi sut nga djali? Po, i ka herë. Arriti të? E ka drejtu ka lashin drejt ati. Po, ndaj që a i qate gjithë kohës dhe e ktheu. Në moment që e ktheu, dëshin me qëllu nënët, dhe më dole para më qëlloj të kupa gjunit. Të kuptova. Gjithsesi, ndihmën e parë ju e keni marrë, sepse fqinjët e shikonin ngjarjen, por kishin frikë të afroheshin. Të afroheshin, po, kishin frikë. Në momentin që ai largohet, janë afruar fqinjët. Dhe ju jeni nisur, apo keni pritur ambulancën? Jo, ne na ka dërgu një qëni kushrinit tonë, nga ka që me makinën e ti, drejt spitalit. Ma dhe dhe ma e men që kam marrë një dy peshqira dhe mi kam thonë veje këto, se daj që rritë e shumë gjak. Dhe peshqirin tjetër ma e kam vënë këto, ndërko që të gjujnë i shkote gjak u këshu si qezme. Të kuptoj. Gjendja ka qenë rënduar në spitalin e traumës. Unë mbaj mend në fakt nga gjithë interesimet të kolegës time Anila Akmata në spitalin e traumës, gjendja ka qenë e të dyjave shumë keq. Madje ti je rikthyer për të dytën herë në repartin e reanimacionit. Ma vërtetoni këtë gjë apo jo? Ka qenë më keq, ka qenë. Po. Ka qenë shumë keq. Unë nuk maj mend shumë gjëna, por unë maj mend fare. Ka fol, po... Ka fol, po s'maj me. S'më bani me. S'maj të men, no. Oke. Ka të në shumë rëmë. Në lidhje me atë, qëfar kishtë ndodhur realisht? Kur e mësuat? Gjatë kohës që ishit spital? Që ka ndodhë realisht, ma e kam marrë vesh. Kjo e kam marrë vesh. Shumë vonë. Një dit para se dhejtë për spitali, se s'jonë ato dhije. Erdi vlaj vogël, erdi më gjithë, bashkë me vlaj në matë. Dhe hikën, kur edhen pra për zyti, vlaj vogën gjela. Pas të erdhen për streti, thash, këtu ka diçka, kur pash psikologën, infermjerën, dhe këto dy, thash, ka ndodhë diçka. Faktu e parandjeshës se mu pata pa, kur erdhen me mpa gocët e gjajës, mu i pash me dzeza. Dhe e kam pyt me gjithë vlajnë e matë, pëse këto me dzeza? Qa ka nëthë? Jo, tha, s'ka nëthë gjohëm. Ma ndëroj mua beti. Po pra, unë s'ka më dash me besu, a shumë jam lukë që mos tjetë, ashtu. Me gjitha të Alketa në kushtet e ti emocionit fort që ti ke, je edhe ajo gruaja e fort që kërkon të japësh dëshmin të ndër. Do largohemi nga këto momente dramatike, po të flasim pak në lidhje me fëmijët. Në momentin që ju jeni nisur në spital, djalin ke qënë duke ndruar, vajza ke qënë në gjumë. Po. Qëfar ndodhe më pas me fëmijët, dini gjë? Fëmijët e ishtu kam përfanë se djali janë nisi duke ishte të qamet madhe. Unë po unisë që drejtë spitalit dhe po u thosha kom shive djalin. Shif një djalin se po qa shumë. Edhe kaqë kam folë dhe jena njësë drejtë spitalit. Nga i moment dhe diri sot që ne flasim data 19 prill, e ke takuar djalin? Jo. Jo. Ama të gjitha informacionet të vinë në lidhje me të? Nuk kam folë fare asë. Familjarët e tu, vlezrit e tu, vazhdimisht marrin informacione për djalin.
Por edhe në lidhje me vajzën. Po, po, ata e kam pa. Ma dhe shapur një proces gjysor. Për kujdestarin e vajzës, babai ka firmosur i vajzës që vajza të lihet në kujdestarin e njërit prej vëllezërve të tu. Po, patjetër. Shumë shpejt do t'i kaloj kujdestaria vllajtënt dhe më pas do të flasim edhe në lidhje me djalin. Do ndalojmë pak duke u larguar nga fëmijët tek momenti për cilin ti ke ardhur në këtë studio. A mund të flasim pak si e njohur ti dhe dal hutra? Po, po gjetë. Athe, unë jam njohur me datën 7 maj. Të vitit 2022. 22. Në Çrrethana. Athe, një person i tret, ka thon mund, që hajde pi i kafe. Me, se asemi zdo që për men. Edhe pi i kafe dhe shife. Kena pi i kafe afër shpis. Në sjellje, ka pas sjelljen shumë të mirë në fillim. Në sjellë shumë. Më interesote. Jena taku, pas të kena vazhdu të taku, disa herë. Dhe me datë 24 maj, kena bon fejes. Atër, duhet ndalu pak të kë data 7 maj 2022. Në intervistën e dhënë të Dan Hutrës nga ambjentet e burgut për kolegun Spartak Oka në emisionin Uniko, Alkita, unë duhet diçka. A i flet me emër dhe me mbiemër për personin që bëri shkesin apo mblesërin tuaj. Po. Mund të di si quhet ky person? Sabri që vëndë. Sabri, po mbi emrin? Se maj me ndi emrin. Gocë në Muzgaboj? Dishka e tijel, nuk e maj me ndi mirë. Po Sabri e gani. Quhet Sabri. Po. Që lidi kishe ti me Sabri unë? Si e njeti Sabri unë? Asi lidhje. Do e thonë, e njifësha si person, po jo që kam pas lidhje. Thjesht si e si kalonë në kaqë. Po. Asgjë tjetër më shumë. Një ditë kam rastisë me të dhe më ka thonë që hajde pimi i kafe dhe... Po da në tra që lidi kishtë me Sabriun? Aji ka kërku nusë për mjetë ati. Po? Kërkon të nusë? Po. Por ndërko, të pak të nësi pas komunikimeve që kemi bërë zbashku, da në tra ishte në një lidhje. Ose ti. Këtë pjesë nuk e ti. Këtë pjesë e kam marrë vesh të shi. Por atëri ti nuk e dihe? Jo, thjesht di që ai ka pas folë greqisht me diko. Po? Po, asi herë se kam ditë se kush është. Sabriu, shkesi juaj. Po. Dan Hutra i kështë kërkuar nuse. Po. Pse të përzjodhi ty? Ku të kishte parë Sabriu ty? Ai është se rrinë po thuj se jena me një... O shafër, afrënesh. Është një lagje më anë. Qëta ndihë është këj person? A i miri me shkesin. A i meren me shtëpun. Me shtëpun miri. A i meret me shtëpun. Ku shkisht e caca? Meret e ka këthyre në profesion? Po. Dhe ku shkisht e djeme dhe goca për të fejuar dhe për të martuar? Sabriu njëhet në zonën tuaj. Po. Alkita, të ndaloj ku Sabriu në rrugë? Po, dhe më ka thonë që hajde shife, folë me te, që përse pëlqenë vëzhdo, duke djali mirë, ka thonë, aj, është i mirë, është shua shu, si gjithmonë, si bëjnë. Dhe në fillim, vërte ka qonë ashu. Si u prezatuan Dan Hutra në familjen tuaj? Athe, ne kena pi kafet dhe ka thonë, ka këm bulë ma dje, du me pi kafet, familje të anëm. Unë i kam thonë jo. Si viken familje time, ti pam njoftë. Si më në vishën familje time. Unë nuk kam dashë që ajtë vi. A i ka marrë modrat e veta, po atë ditë në telefon, ato që ka folë. Ka thonë deklarata bashkë me nënën e ti. Ka marrë nënë modrat në telefon dhe e ka përhap vetë. Pa i dhonë fjallunë.
Pra ai përhapi lajmin e fëmijës. E përhapi vet, po. Pa pritur përgjigjen tënde. Pa, po. E kuptoj. Është momenti që ne të ndiqim një hapësirë publicitare. Në këtë fund të kësaj pjese, do doja të di Alketa. Po, po. Çfarë statusi do ta quaje ti veten tënde në lidhje me Dan Hutrën? Ti je bashkëshorte, je bashkëtuese, je e fejuar? Nuk di. Je partnere? Nuk di që statusi ti vem asa që ndodhi. Atëherë. E fejuar, se e fejuar. Bashkëshorte unë s'kam bon asë librim me to, asë asë gjërë me ato. Pra, i fejuar i jytë? Po. Pavarësisht se ti ke bashkëtuar me të sako? Asë muaj, jo. Asë një muaj. Mirë, do ndalojmë të data 7 maj, lajmërimi që Dan Hutra bëri për fejesën, pa marë miratimin e familjes Sysa, të gjitha këto vetëm pas pak, me njerë pas hapësirës publicitare. Mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, na është bashkuar në këto momente, edhe avokati zotin Ndue Pietra në për këtë lidhje të drejt për drejt e përshëndes. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi duke dëgjuar pra gjithë intervistën e Alketa dhe Kujtime Hysës. Pas pak do të lidhem për mendimin tënd profesional, të marrë dhe mendimin tënd, avokat. Okay, faleminderit. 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 Ndiqej intervistën dhe do rikthehem shumë shpejt tek ty. Alketa, jemi pikërisht te data 7 maj e vitit kaluar, ë. Na ndajnë edhe pak ditë nga 7 maji, bëhet fiks një vit. Një vit. Se si Sabriu, të cilit ti nuk ja di mbiemrin, por që në zonën tuaj njihet si person që bën po. Desërira. Po. Shkes liqe. Erdi dhe të njoftoj ty. Më pas ti diskuton me familjen tënde dhe pa i thëm po Dan Hutrës, Dan Hutra ishte shpëndar lajmin. Lajmin, po. Okej, kur u bë fejesa? Fejesa më bëmë 24 maj. 24 maj? Po? Ku u bë, në qëfar vëndë? Në shpi. Në shpinë tënde? Po. Aty ku kam qënë edhe unë? Po, po. Aty. E bët juve me kërkesën tuaj? E bë, po. Ishte drek? Drek. Familjare? Do dalim të dreka. Ka qenë një fejes e thjesht, thjesht shkëmbim unazësh. Ka qenë. Drek... Sa vita bëhesh, sepse ti vlezi jo, nuk e ke pasur prezent. Vetë mami, babi dhe ramet pas lutja. Ka qenë ju. Ka qenë. Ka me kë erdhi në shpinë tuaj? Vetë me nonën e vetë. Vetëm me Mislima? Po. Dani dhe Mislimja? Po. Ka që vita bëhesh? Ka qenë. Po. Pra, u bë ajo ceremonia e njohjes së dy palëve. Po. Shtruat një drek. Ja, ka qenë thjesht. Dhe mbas 24 majit? 29 29? Maj, po? Kena bën një drekë në Kukës. Në Kukës, ke kush? Te një lokal. Tek një lokal? Po. E bëri Dani kësaj rradhë? E ka bëj, po? Pa kërkes, ja ka kërku kush në bot, as i gjë. I kam thonë ma gjithë skepse e bën, se s'ka... S'ka pse. Jo do t'a bëj, bëj e i kam thonë. Sa veta ishin nga familja Hutra? Mund të kenë qënë të 50 veta. 50 veta? Po, ka qënë një drek e thjesht. Në lokal? Lokal. Në Kukës? Në Kukës. Ju sa veta ishit? Në qënë dy gjëgjallarët e mi, qënë një gjajës, mami, babi dhe me vlutja. Unë kam vizetuar edhe me Rionin dhe me Farion. Ato të nuk paktën qënë, nga informacionet e para, si emisioni Me Zemër të Hapur, si të gjitha emisionet, si të gjitha mi... mediat, kanë dhënë informacionet që ne na vinin nga njerëz të tre, të katër, të përfshirë, apo të pa përfshirë në historinë tuaj. Ja, edhe Rionit dhe Fariu më kanë punguar që Dan Hutrën nuk e kanë njohur. Nuk e njohin. Dhe kanë folur vetëm një herë vetëm, në telefon. Nuk e njohin as si fytyrë. Telefonikisht, as si fytyrë nuk e njohin. As si fytyrë nuk e njohin, kanë qenë në Gjermani. Ju kuptova. Nuk e njohin. Mbas kësaj dreke, që jeni njohur ai 50 veta dhe ju shumë pak veta nga familja Hysa. Çfarë ndodhi? Alketa. U baje drek, mbaroi. Ajo acaru që në drek. Në drek, po në drek o acaru. Pse? Nuk e di kush i ka i kishte vjedh sipas mendimit të atij 1 milion lek. Po. Sa ai
ka pas një zakon shumë të keshë që linte makina në hapt, nuk e mirë dasi her, dhe i kishin vjetë 1 milion lek. Ky po uzinte me nënën e vetë, po bëte debat, që aty u acaru. Jemi nisë për Tiranë, mas i marroj dreka. Ai ka fillu të thonë fjalë që që a ishin ato njërës e tu që s'lanë lek. Sa i do të nështë anë i top me lek që t'i hedhëshin njërës të mi. Dhe ju duk që di? Po, filloj duke... Kanë filluar debatet? Po, që në atë... Që në atë moment. Po. Do ndalojmë tani tek bashkëtesa me Dan Hutrën. Si ka qenë bashkëtesa jota? Shumë e keqë. Në ato pak ditë. Shumë e keqë. Sa keni bashkëtuar? Një muaj. Një muaj. Po. Si ka qenë këtë bashkëtesë? Kur thua shumë e keqë, çfarë do të thotë? Shumë e keqë. Njëri acarues, që acaroi për diçka më të vogël. Si për shembull? Ndoshta si pëlqente në zonën. Çfarë nuk i pëlqente? Nuk i pëlqente në folmja ime. E folura jote? Po. Por ju ishit takuar me njëri tjetrin, apo jo? Po. Në takimin e parë, çfarë i premtuat njëri tjetrit juve? Ti nuk pyete kurrë Alket se kush ishte Dan Hutra? Nuk e kam pyet. Unë i kam thonë diçka, e maj men shumë mirë. I kam thonë, atë ditë që kam pi kafe, unë du me të njëfë se shë njëri ju je. Ai nuk ka pranu. Ai çfarë kërkoj nga ty? Ai tha, po se bëm të shi, se bëm ma. Pse gjithë këngut për të bërë fejese nga ty? Nuk e di. A shqyën se di. Dhe në një muaj ti thua që bashkëtesa me të ka qenë shumë e keqe. Si ka qenë marrëdhënia fillimisht me Mislimën? Mislimja që atë di që kam shku në shpi, që kena bler roba, që thot kam hargju 6 milion lek roba, mund vishti shofin që fse ato roba, bën 6 milion në lek, ka drejt flasë. Unë e kam parë. Që fse ato bën 6 milion lek, atëhere ka drejt. Po ato zbën. Marrëdhënia jote me Vjerrën? Majmen, ku kena shku me bler robat, i kena ble, jena këtu në shpi, dhe mu nuk më pëlqete diçka, thash ma mirë që këtë ta këthej, edin se sa po hargjo shumë lek, se bërë të pak si shumë ma i fustan. Po mirë, ta e këthej. Kena shumë për ta këthej, nuk na e këthej. Gjatë rrugës, makina e ti, i raj para, kolbi, i zatek, i ram tok. Më thonë, nuk ka gjë, se regulloj. Okej, okay, jena këthu në shpi. Dhe, moment që ky i thot, nënës vetë, po shkoj të regulloj makinën, po sa bën i tha kjo, po bën të 200.000 lek, 300.000 lek, i ka thonë. Okay. Moment që ky ka hik, ajo më këthu mu. Ti së qënë ke njëri, Gjeli të hargju lek me ty, që asë më tha, unë s'kam fol, kam hesht, nuk i kam këthuj asë laf, asë i gjo, asë si lëj gjë për i gjoj. O këthuj, ka atë në shpi, se s'du t'i thema semër, se... Ka në shpi, ka thonë, që ke, jo s'kam gjo, i kam thonë, jo s'kam gjo, jo s'kam gjo, dhe i shkon në nëz vetë. Që i ke thonë, asë i gjo, asë i gjo. Kjo acaru dhe përplasi, si gjithmonë, si ka përplas gjonët dhe iku. Për para se talim të këderëndësimi jute dhe ikja nga familia Dan Hutrës, do doja të ndalonim pak të këpjesa e shtatëzanis. Po. Si e mësove faktin e shtatëzanis? Kishtë të ca di që së ndjesha mirë, dhe shkoj marrë një test bashkë me Mislim. Marrë një test dhe e boj dhe rezultat që më jëmë shtazan. E marrë një telefon, i them, atë ditë më ka sjellë salule, ka shku ka marrë nonën time, babin tim, dhe ramet pastë, me vlutë.
Zua në momentin që edhe lajmë. Po. Ti e provove me anë të një testi shtatzanie. Po. Sepse nuk ndihesh e mirë. Po. Dhe mendja të shkoi më një herë të shtatzanie. Mund të ishe shtatzan. Po. Okej. Pastaj? Dhe kena bo thiri dhe motrat e veta. Po. Aty mungote vetë hasia. Vetëm hasia? Nuk ka qenë. Motra që ka dhënë intervistën për nuk? Po. Në dy tjera të kanë qenë. Po? Kena marru drekën dhe së cilin shpijat vetë. Oke, okay, shumë mirë. Tha nese dhe shkojnë bërë një eko. Po, e tash. Kena ikën kamës. Ku e bëte? Eko në kamës? Po, kamës. E kena bo ekon. Sikur, unë kam një piesë mishit huaj në bark. Po, në bark ti ke mishit huaj, po. Po, mishit huaj. Dhe shtatzania nuk doli, dhe që ishte shumë e vogël, dhe nuk doli. Me aty, eko nuk u pa asgjë? Nuk u pa. Po. Ishte shumë e vogël që su shifte asgjë përveç mishit huaj. Po. Dhe ajo, bashk me këte, ta dëshkëm të spitali Amerikan që unë afë me aty. Kush kamës. Ajo? Mjekja Ekos? Po. E mazhëriste, po. Kena shku të spitali Amerikan afër. Çfarë do bëni në kamës. Spitalin Amerikan? Me bë analizat. Analizat e gjakut? Gjakut. Në përmjet analizës e gjakut, do kuptohi po. Në qofë se ishe shtazan, apo kishe në një problem tjetër? Po. E bëja analizën e gjakut. Dhe mjeku, a mjeke që ka qënë, i ka thonë që do t'i marrish në darkë, se nuk dalin ka shpejt analizat. Po? Oke, okay, i ka thonë po t'loj një numër dhe merë në darkë. Unë kisha ra me fletë, a i përpriste analizat, pulsilë të ljartë e poshtë. Kanë ardhë analizat, e kam një gjullë duke folë, po mungë sëmë katër gugjë. Po? Asë i vëjgje. Jena që më gjesë, fjalla e parë që ka qënë e ati, ka qënë më ke gjakë. Kur u quat në më gjesë? Po. Rrëtë qëfar ore një natë më përpara më rritën analizat? Po atë ditë, në darkë. Qëfar ore ka qënë? Mund të ke qënë të ora 9-10, dishka e tijë. 9-10 e darkës? Po, e darkës. 21-22, dhe ratë për të fjetur? Po, unë patara me fletë, ajë përësitë. U interesove si ishin analizat e tua? Po, i thashu. I thashu, që është? Ajë mori, po, tha. Po, për të tregu, së më ka tregu. Te ndoj një shqetësim? Po. Pesh shqetësim? Po? Moment që zbartë më gjesi, atë natë s'ka full fare, mo, përveç ka që fjallë që, zbarëmën e mëgjesit më ka thonë vetë një fjallë. Më ke gjakë. Kjo ka qënë fjallë a parë. Atë natë që e petë shqetsuar dhe diri në momentin që tha më ke gjakë, diri në mëgjes. Ke pasur frikë se ke fjetur në të njëtin shtratë po. Me atë që shkaktoj pastaj tragedinë e një marse. Nga jo që më tha, më ke gjakë, ka qënë heshtje totale nga ky dhe nga nona ti. Me gjitha të, nga informacionet e para të gjitha medjave duke përfshirë dhe emisionin tonë, është thënë termi 45 ditë shtatzan. Mjekja që bëri ekon dhe konstatoi mishin e huaj dhe nuk konstatoi shtatzani, që ju nisi drejt spitalit Amerikan. Mund të më thuash pak, ju tha? Jo, s'më tha asgjë. Ja, ka tregu. Ti dokumentat që more, mbasi kreve analizat që i mori da nutra. I ka marrë ai, unë s'di asi gjoje. E ke fletë analizë? Jo, unë s'kam asi gjoje, ka gjithë. Ti e di që në atë fletë analizë mund t'i e shkuar 45 ditë? Në ashtë, kujdi e që ka trillu. Ka trilluar ai? Ka trillu bëhetë. Se unë, moment që kam hikë nga shpia, gjoja parë që kam bo, ka qënë eko. Po, ndalojmë këtu pak. Më ke gjakë? Po. Çfarë bërë nga ai moment? Kjo është dita që edhe ke ikur? Po. Po? Kam fillu duke pas frikë. Sepse shifja një heshtje shumë të madhe. Po.
Dhe nga jo heshtje, unë kisha frikë. Më ka marë në telefon, se telefoni im ishte gjatë gjithë kohës me... Edhe, unë s'kisha telefon, dhe pse e kisha. Më marë në telefon nonën, motrat e këti, nonën e vetë. Motrat e dhe anë hutrës marim mislimen, po? Po. Dhe flasë dhe unë për mjetë telefonit saj. Dhe më bëjnë mund të më smunje të keshe. Nuk më të regon asë kush se unë isha shtatë zanë. Pra, motrat e danë hutrës, po. Shprejshin për mishin e huaj që ti kishe një... Po, smunje të keshe. Smunje të keshe, po. Dhe asë kush nuk fliste për shtatë zanë. Jo, jo, asë kush. Ma dje, po. Ka shku të motra vetë, në Sauk, po. E më ka numru në ditet. Dani, me fletën e analizave, të thatë më ke gjak, ka hiku ke motra që jeton Sauk, dhe më ka numru ditet. Dhe të bashkë për logaritjet e ditve të tua. Po, po, po. Po si, i kam bërë këto për logaritjet? Nuk e din ato si i kam bërë. Thënë logarit ditet. Dhe si i kishin dalë për logaritjet atyre? Kishin dalë 25 ditë atyre. Ti ishe 25 ditë, 7 si mas atyre. Si pas atyre. Po. Ky ishte momenti i fundit që ti e ke parë Danutrën deri me kur bëri dhe masakrën e 1 marsit. Prit. Si i ke ti nga familja? Unë kam tentuar të dalë nga dera, fillimisht. Po, për çkuar ku? Për çku me marr analizat. Po. Se isha shumë e stresuar nga ajo që më thanë. Nuk më kalon që të dalë. Kush nuk të kalon? Mislimja. Mislimja? Jo. Ti e shprehe dëshirën që po, po shkoj në spital për të marrë analizat. Analizat, po, fix. Kuptova. Po? Mas dite, kjo ka hyp lart duke pi kafe me një këmëshie. Dhe, qa nuk ka thamë. Ti dëgjoje? Po. Qëpar thoshte? Ajo s'kishte nonë, ajo s'kishte ditë me mësu në në vetë, ajo s'bojta, ajo këshu. Po thuj se gjithë familja ime ka qënë e shame nga ato, ka të gjithë familje atit. Duke të gjuar këtë bisejtë të mislimës, qëfar bërë t'jelë këta? Duke të gjuar këto, unë kam dalë nga krahu tjetër e shpisë. Nga krahu tjetër? Po. Pra është e vërtet që ti ke hikur pas shpia? Po, është e vërtet. Po? Ku shkove, pse e fike telefonin? Jo, telefon s'kam pasur, nga ka pas aji. Se ka pretenduar që për 4-5 orë ti ke fikur telefonin, po ti ku shkove? Telefoni. Ti ku shkove ndërko? Unë kam qënë në institut. Po? Duke qajtë vetëm. Duke nëjtë vetëm. Duke në gjirë ratinatim me vetën time. Pastaj, ka pa një këmëshie që... Boje që në për institut. Ka pa. Më ka thëmë, po ti këtu. Ska gjo, i thashu, i thashu. Po ku qëshë në shpi, i kam thonë tekstualisht. Kur shkosh në shtëpi, thuj mamit tim mos u bë më ra, se jam mirë. Pastaj u ktheva. Kam shku në shtëpi, mas si fola me atë, jam nis për shtëpi. Jam këtu në shtëpi. Do doja të pyesja pak zonjën kujtime. Kush të ka lajmëruar për largimin e Alketës nga shtëpia? Vetë. Dani, vetë. Ti shkove me njerë në shpinë e ti? Po, shkove të shpaje, morën në makinë, kemi shkove në kampës, a gjithë të policia, ka dhe në nëzua që asë. Kur të kehem, goca të shpinë. E gjënë. E marë në telefon, është të shpaje. E në më bëjnë e në parakshemë, që shtanë, debatet filavë. Debatet e kërcenimet. Debatet e kërcenimet. Ta të regojnë. Për qëfar, Alketa? Në lidhje me shtazonim? Ishte i pak naqë për shkak të? Të fëmijës. Të fëmijës, të ditve, që kishe për logaritu në motrën në Sauk. Po, po. Se të më hiki e gruja, unë e kodi, unë e si fëmijë. Priti, të gruja. I ka thonë, motrës time, i ka thonë bëj i kafe. Me vludës? Me vludës. Po? Ja ka bo. Dhe lezni që kanë qonë aty. E di. Ja ka bo kafën dhe kanë zirë 5 lekëshin. Sa? Kanë gjerë i 10.000 lekësh. 10.000 lekë. Ka thonë, babi tim, unë gocën ta kam lënë. Gocën ta kam lënë me 10.000 lekë të vjetra. Po. Kjo është tradite juaja? Po. është tradite juaja? Po. Okej.
ka thonë heq u nazën, heq këto, i ka heq dhe ai, i kam heq dhe unë. Dhe në atë moment që unë i kam heq, kam djenë sikur u lirova. Sikur u lirova? U lirova, se kisha shumë frikë. Dhe ka thonë u smaj kopilin ta. Kuptova. Zënja kujtime, ju jeni lutur për ndonjë moment si prind për të mos marrë hapat nxituara? Ti ose bashkëshorti yt, zoti Zaim? Jeni lutur? Jo. Nuk jeni lutur asnjëherë. Si lutas? Ju dyshuat tek vajza juaj për diçka? Dyshuam se ai. Ai ja ka bën. Ua carau, domethënë. Ua carau. Ska ai njëri si i njoftëm na. Dhe ti fillove të krijoje pikpyetje për vajzën tënde. Çdo ditë erdhi ua carau. Unë edhe një ditë ata e kem kënë. Erdhi ki, së di, ka kështë kënë, se si që kësh mas tjereve, mëra pa, si të vajsh të gruja, grua në rehe, që si ba. Erdhi të shfaja në gërkoj buk, i vun buk, jo. Ta qëre, supe kënë aki, supë qeni. E kapi supën, e kapi të nxeren, e fugje e gjë jashtë, e fugje e gjë në kanë altë ma. E pa është se që njëri kënë. Të kuptoj. Alkita, në një muaj që bashketove të ka dhunuar? Po. Po. Dhunë fizike flasë? Po. Arsyeja e dhunës? Po, si kur tha mami, si që kësh me tjera. Kur e kuptove se në rëfimin tënë po më thoje, unë gjithmonë fliste me një grua greqisht? Po, fliste, gjithmonë me një grua. Po, më shifësha komunikimin që kishte dhe aty kuptoja që të dy kanë diçka. Se... Unë me një person nuk mund të flasë me orë të tonë. Pra, në momentin që a i fliste në gjuhën greke, greqisht, ti e shikoj që ishën të afer. Po, shumë afer. E dije që ishte zëri një gruaje? Po, e kam gjuhë. Dë gjohi? Po, e kam dë gjuhë. Ma dje ka qënë, a i shtrinë duke fënë telefon, dhe unë kam qënë po ullër me një të cepi kërvatit, po pa e ditë a i, po e kam një gjuhë. Dhe i kam thonë, në moment që i ka thonë sa fjalë Shqip, i kam thonë, që janë këto fjallë, i kam thonë? Qëfar fjallë është këtë dëgjua? Shqip? I tha shpirt. Shpirt? Po. Po greqisht, një fjallë që të bëri për shtype? Gjineka, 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 do të thotë du. Gjineka, grua? Kam grunë shpi. Po. Në moment që i ka folë shqip, i kam thonë, që janë këto fjallë? Ja, ose është gjë. Tha shti po mundohesh me më rajnë u atash. Në më gjirë budale, tha sh duke të Qëfarë, kërë e këtë dëgjuar për e rëtë parë emrin Mariana Gurekuqe? Për e rëtë parë ja këmë gjuë atit, po dhe mislimja e ka ditë. Edhe mislimja e ka ditë, ose kush është Mariana Gurekuqe? Po, e din si familje, si fisë. Dhe si e paraqiti, familja Hutra, mislimja dhe danet e këty? E do për lekë. E do për lekë? Po. Pra? Po, ato e mate për lekë, më mate për mi shërbyjë. Ti shërbeje dhe atë e mbande për lekë. Në lidhje me jetën e ti, me vdekjen e babait, me emigracionin, që a i ka bërë, me jetën në burg, të ka të reguar gjë? Ja. Ti e ke ditur që në vitin 2007 a i ka ekzekutuar? Se kam ditë. Unë e bashketuese? Ja, ja, se kam ditë. Unë, mislimja, ka folë me nusën tjetër, djallit vetë që janë në Greqi, dhe ma ka kalu mu pa më të regu se kush është. Vetë thjeshtë na telefonin e folti. Kam fol, po më ka thonë mos i të rego danit. Mos i kam të regu gjo, dhe prapa jo i të regu. Pra, Dan Hutra, në qofë se sot po e ndjek intervistën tënde, nuk e di ende se me kërke folur ti në telefon. E kam pësu pas taj. E mësoj më pas. Më pas se i tregoj nona e ty. I tregoj nona e ty? Se mu më tha mos i trego, po i tregoj ajo ve. Qëfar biseduat? Ti e shti, e si galon e imi, kash. Kash? Kash, kash e më biseduat me ato. U sodhë mirë? Po, pas taj kur e merë vesh se unë kam fol me kunatën e ti, me thot dhe të gjekë me benzin. Edhe më kapë për krahu dhe më futën dhonë. Thonë të gjekë të shi. Në moment se
ka ndërhy, se ka qenë në motre ti në atë kohë, tu, shpi, ajo e kuksit. Ka ndërhy duke ju lutë, se ka qenë të mdjek. Kuptova. Në momentin që ai ka hedhur 10.000 lekë të vjetra te kafja që i ka bërë me Vludja, po. E ndjera, babai tënd i ka thënë, mori fund gjithçka. Vajzën ta kanë. Mori fund, po, dhe ka vazhdu të e kërcunu. Ma gjithë babi timi, u që i fut i thojnë atë në fyt. Po atë dit? Po atë dit. I fut i thojnë në fyt për çfarë? Po që më ke gjak duke i thonë. Ke gjak e... Pra se ju e pranuat në heshtje. Duhe lekët, kam bërë shpenzime. Qfar lekët shkërkonte? Do dalim edhe tek lekët. Qfar shpenzimesh? Shpenzimet e drejkës atje. Sa lekë ishin këto? Si fillim që në 10 milion, si pas atit. Po? Pas taj e uli. Sa e qo? 8. 8 milion? Po. Ju ja këthyet në njërë këto para? Hate, të para, jenë këthy e jenë dhënë nga kërcenimi që ai ka bo. Sa i keni këthyër? Jenë dhënë 3.300 euro. 3.300 euro, kur ja keni dhënë? Se disa ka qënë data, por ja kena dhënë ato. Muaj, sa ka qënë Alketa? Qëshor. Qëshor? Qëshor. Po, 3.300 euro të cilat ju i morët borsh, se nuk i kishit. S'kishim. Pjesën tjetër si e latë, kur do t'ja jepnit? Jo, jo, pjesën tjetër si e latë. Nuk lëmë pjesë tjetër, i thamë na s'kena me dhënë, se s'kena ku t'i marim. Na këto na hek qafe. Okej. Dhe ditën që ka hequr unazën, babaj tënd i ka vënë thonjt në fyt. Po. Kush ja ka dorëzuar 3.300 euro danutrës? Na ja kemi dhënë. Ju, kush unë ju? Unë e burri ja kemi dhënë. Ku, në çfarë vendi ja kemi dhënë? Shpi. Në shpinë tuaj? Po, jo, jo në shpinë, jo. Ja kemi qikë të gjenë në rrugë. Janë zhurë në rrugë? Po, janë gjenë në rrugë, ka se do të me ja që në rrugë me ja dhënë. Alketa, pse vendose ta denoncoje danutrën pas i hike? Sepse ai vazhdoj të kërku akoma. Kërkojte lekë, kërkojte prapë lekë. Pare, kërkojte. Dhe ti denoncove dhunën që ajit kishtë të bërë? A ti denoncimi unë si hesh as i pikë, as i presje. Se është fiksë si kur kanot gjënë. Danë uga edhe në intervistën në emisionin Uniko, ka thëmë që unë jam i pafajshëm. Nuk e kam dhunuar kur. As dhunë psikologjike dhe as dhunë fizike. Shenja dhe ka panu në ime. Po. I ka pasë në telefon dhe i vojnë ato shenjë. Nuk e di, a i ka pa kush, a i kanë zjerë kush, po shenjë e kanë qonë. I kanë pasë në me fotën ali. Pse, mislime hutra, nuk thot që më ka raf mes dursit? Kur e ka rafu në mes dursit? Më ka raf mu, mes dursit. Kur? Ka qonë aja aty, në muajnë qëshorë. Në muajnë qëshorë? Po. Pse nuk e tregonë? Pse të rafu? Se është ujë tekët ati. Po bo benë e zotë rrëshëm. Pse nuk të regonë se më ka raftë në dhomë? Pse nuk të regonë se nusja i ka prejë në thojtë e kamës e sajtë? E kam pusë gjithë natë si në nëntime duke i thonë natë në mirë. Pse nuk i të regonë gjitha këto? Apo hajtë hedhin bajtë mbi familjen, se është ujë tekët aty. Alketa, më thej që nuk ishe pyetur dhe besove tek mblesi dhe nuk ishe pyetur kur për danë hutrën. Se kush ishte? Apo jo dhe qëfar kështë bërë? Po, kështë një fët aji. Se një muaj ishte. Dhe aji për shpitoj gjëra. Po, në atë muaj e një ofta mo edhe... Por, kur ke bërë denoncimin në polici, aty ke mësuar gjithshka. Po, aty ke mësuar gjithshka. Aty ke mësuar... Vrasjen që ka bërë... Vrasjen që ka bërë në 2007. Së është fiksë, sikur të më dëgjëru. Danutra është prejur se ju nuk keni dashur të kryeni analizën e ADN-së për të provuar atësia e fëmijës. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet? Ma di ke dëshmëntare në hasien, kur e kam të akus, që i kam thonë, ta bëja analizën fund botës, ku të dojaj, a i fëmijë është i ati. I mbash këti premtimi sot? Po, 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 mbam. I mbahesh, nga bisedat me ju në familjen tuaj, në prezencë edhe të eksenës edhe të kolegis time Anila Akmataj dhe në prezencë të dy vlezërve dhe babajt,
Më keni thënë që jeni të gatshëm dhe do t'ja kërkoni gjykatën të detyrojë dalë. Po, kam qenë në fillim e gatshme. Që në fillim? Por ju do ndiqni procesin gjyqësor, apo jo? Po, nuk ja ka mohu as kush të drejtën e fëmijës. Por sot ti e kërkon me forcë. Po. Shteti të detyrojë dalë nuk. Edhe ai, qofse thë, osh, e ma fjallën, si kur ka thonë, atëherë të varet atje, të ku ka veni. Pra, Danutra ka pohuar në qofë se unë jam babaja ati fëmije, jam gati të varet. Po, të varet. Por ti do detyrosh gjykatën, do bësh një kërkesë në gjykatën, ke thënë. Ti dhe familjarët e tu. Okay. Do të ndishtë një ligjërisht, po. Që shteti të detyroj Danutrën, të japi një kampion dhe në përmjet procesit gjysor të njëtë atësia e djallit. Unë jam e gash me kurdo. Kam qënë gjithmonë, kush nuk ja ka mohu, po janë tri limet ati që i kryon me nëtë vetë dhe i beson. Mirë. Bëjmë pak frymarrje, sepse pjesa e tretë dhe të fundit i takon specialistëve, mu më kanë mbetur ende për shkak edhe të qetësisë dhe të artikulimit tënd ende pyetje për të konsumuar me ty Alketa, por edhe me zonjën kujtime. Ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi njëherë në studio. Mbas hapësirës publicitare, jemi rikthyer drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Do ngrihem këto çaste për t'ju afruar Alketës, ju lutem regjia, sepse duhet të dëgjojmë një audio në lidhje me atë çfarë Alketa ka pretenduar, në i ka kthyer apo jo lekët Dan Hutrës. Atëre. Për taksin nga... Je duke folur ti edhe mbesa... Në audio dëgjohet mbesa e Danit. Pra, 3.300 euro, mbesa Danutrës, po onë në këtë audio që ju ja keni kthyer pa ratë. Që ja kena dhënë. Okej, Alketa, unë e di që ti ke një mesazh në fund të këtij emisioni, me lejen tuaj, sepse është traditë në emisionin Me Zemër të Hapur, që e mbyllin të ftuarit me një mesazh. Mesazhi është shumë i fortë nga ana juaj, vetëm të kërkoj pak ndjesë se dua të kaloj linjën tek avokati i cili ka pritur vazhdimisht dhe ka dëgjuar gjithë rrëfimin tënd, ndoshta detaje të tjera nuk i kemi konsumuar gjatë transmetimit të sotëm, por do kemi mundësi. Lidhe me avokatin, me zotin Due Pietra në këto momente. Avokat, më dëgjon? Po, përshëndetje. Përshëndetje, në lidhje me pretendimin e Alketa Hysës, do t'i kërkoj gjykatës, do ngrej një padi, ndoshta edhe mendimin tuaj avokata, ashtu si që kemi folur bashkë edhe me familjen në Hysa, për të bërë analiza ADN-së së djalit, që shteti shqiptar të imponoj Danutrën edhe në kushtet e izolimit të japi kampionin për të bërë analiza e ADN-së. Jo për para, do të sërëni, ajo sot dhe familja saj, jenë dhe një frimë me kërcenim se ca shumë e rëndësi. Për hirtës së vërtetës, unë e nisa emisionin duke thënë, është përshpejtuar intervista e Alketës pas daljes e intervistës së Dan Hutrës tek emisioni Uniko. Pra, Alketa, pyet avokati, ndjesh sot e kërcenuar dhe mbasa interviste? E kërcenuar edhe ndjehem se nga njerëzit të ti që nuk pret. Nga njerëzit e ti dhe nga intervista, thot të ndihem e kërcenuar, avokat. Kërë nga jo, ka shumë në nësishë për të, po? Që parë dhe që ndihem e kërë, nuk i drejtojt të banëve politisë, të banëve të tëtetit, për ta deklaruar dhe deklaruar këtë fakt. Po. Pra, ju thoni që mbas intervistës, të Dan Hutrës, familja e Hysa duhet shkoj së bashku me ju në organet kompetente për të bërë kërkesën dhe për të marrë në mbrojtje. Dua dhe diçka tjetër, fakti që Alketa dhe kujtimja janë të vetmet dëshmitare të ngjarjes së 1 marsit, ende nuk janë marrë në pyetje, avokat.
deri sa nuk janë marrë në pyetje, ato duhet i drejtohet me një herë se mund të kërcënohen. Dhe mund të aplikojnë edhe jetën nga persona të tjerë, të cilët bashkëpunojnë normalisht me personin i cili është në ndërtim të tashmë për vrasjen. Edhe rëndësia e intervistës së Dan Hutrës, për mënyrën se si brenda burgjeve bëhen telefonata, kryen tentativa vrasje, organizime vrasjesh etj., por nuk dua të fokusohem tek intervista e tij. Dalim dhe qëndrojmë së bashku, avokat. Ju së bashku me familjen Hysa do t'i drejtoheni gjykatës për të bërë analizën ADN-s. Tani, në këtë kushte, analiza e ADN-s është e panevojshme në të momente për një fakt. Po. Sepse para duhet që lini dhe pasaj të bëhet analiza e ADN-s nëse ai e kundërshton. Pra, afati për analizën e ADN-s është një vit nga ajo që në momentin e vendjes në DNA që është apo nuk është një ai. Në rastin konkret e drejta e ADN-s, pra i takon i përket gjithmonë arsis të fjati nëse do të refuzonte ose jo. Në momentin që ajo paraqitet tek gjendja civile për të bërë regjistrimin, ajo në këto momente jep emrin aftësin e personit me cilin e ka dhe bjen në njëre. Qose këta nuk janë të celibrum, atëherë ajo automatikisht mbjemin e nanës dhe aftësin të të vendosin ajo vetë, pra aftësin sigur që me ke e ka. Në rastin konkret, i përket ati tjetërit, që ta kundërshtoj aftësin e fëmijës. Pra, duhet jetë kërkesa e Dan Hutrës, drejtuar gjykatës për të mësuar në qovë se është babaj biologjiki i këti fëmija. A, i s'ka përda bo. Kam probleme me avokatin? Avokat më dëgjon? Jo, të dëgjim. Ok, pra, interpretimi është kështu si unë e thash. Fiks është tua. I përket ati. Ati për ta kundështuar dhe për t'i bërë kërkes gjukatës. Jo alketës. Në qofë se aji do ketë pretendime. Ajo në momentin që shkon dhe bërë registrimin, automatikisht mbetet babaj i fëmijës. Po në qofë se do bëhet privatisht kjo gjë, me vullnetin e alketës, sepse kemi fjallën e Dan Hutrës që alketa nuk pranon për të bërë testin ADN-s, ndërkohë që kam alketën që thot a i nuk pranon të bëjt testin ADN-s. Pra, kemi dy palë në... Nuk ka problem testin ti. Problema është kur shkon me bërë registrimin alketa, bërë registrimin e fëmijës me baba Dan Hutrën, po. Dhe në këto momente ngele të registru me fëmija i ti. Të kuptoj. Ajë mundet që ta kundërshtoj. Por jo alketa të kundërshtoj këmi. Qartë, avokat, diçka të fundit në këtë lidhje, sepse në këto pak minuta, rëfimi alketës ka qenë shumë i gjatë, unë të kërkojnë djesë për pritjen e gjatë, do doja të kaloja me njerë dhe të psikologi, Aksena Qirici. Ke diçka të fundit për të më thënë? Vetëm kja shumë rëndësishme në që se njëtë kërcënuar, i të drejtonë organeve të policisë me njerë për gjithë gjarë në të armë. Me ju në kra, avokat, do bëhet me njerë këtë denoncimi drejt për drejt, pas daljes e intervistës së Dan Hutrës në media, mënyra se si ka folur për familjen Hysa, qetësia e tij dhe gjitha faktorët që do t'i rendisim të gjitha bashkë, do t'a bëjnë që familja Hysa dhe ju t'i drejtoheni organeve kompetente për kërcënimin që familja Hysa ndjen mbas intervistës. Faleminderit avokat dhe të përshëndes. Faleminderit. Besoj se jemi të qartë edhe me Alketën, ndërkohë që në backstage unë kam edhe Erionin, Vllain, dhe do flas pak më vonë edhe me të pas mbarimit të emisionit. Eksena, në lidhje me atë çfarë u rrëfyë, për para se dalim edhe tek apeli fuqishëm, më, se është nga apelet më të veçanta të këti emisionit. E rëndësishme është që mesajji kryesor që ky vend ka nevojë është psikologjia kriminale. Po. Sepse nga të gjithë rrëfimi alketës, kuptojmë që kemi të bëjmë me një mendje kriminale, të cilën ka krijuar dhe ka të filluar çdo sjellje për të dalë në përfundimin e ti. E tha shumë mirë alketa, trillim të cilën e krijon të vetë dhe e beson të vetë. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që
për shkak të traditës së kulturës, kjo gjë të transferohet dhe të përsëritet. Pra ka nevojë që sepse është, po themi, një figurë kriminale e përsëritur. Pra pse jemi kaq të paaftë sa dalkita veçanërisht sepse ka paaftësi analize. E fiksuar edhe intervistës së tij. Patjetër. Çfarë vure re tek intervista e Danutrës? Unë nuk do ta marr si individ i cili mund të besohet në fjalët e tij, por si individ që ka nevojë për të studiuar nga ana kriminale. Çfarë krijon dhe trillon një mendje kriminale, çfarë prodhon në shoqëri dhe si e transmeton inatin e tij tek qenie njerëzore të cilat nuk kanë, po them, nuk e njohin këtë lloj gjendje, sepse po flasim për ekspertja që po merresh me Alketën. Pse ajo intervistë shkakton frikë? Saqë sepse besohet me avokatin, sepse mendjet e përgjithshme njerëzore nuk arrin dot të kuptojnë që logjika e tij apo mënyra se si ka krijuar të gjitha këto ngjarje, të cilat Alketa i ka përjetuar një më një. Nuk arrin të kuptojnë që kemi të bëjmë një sëmundje, po themi, apo me një gjendje mendore e cila krijon pasoja të rënda mbi shoqërinë. Dhe kjo është një alarm, sepse ne po shohim për efektet pas. Dhe unë gjej, po themi, rastin të falenderoj, sepse nuk ndodh që pas kësaj të vazhdoj të kuptoj shoqëria se çfarë ndodh me njerëz që përjetojnë traumat të kësaj natyre dhe nuk rehabilitohen. Sepse Alketa e ka të vështirë rehabilitimin. Madje është njerëzore, po themi, dhe për t'u falenderuar psikologjia Alketës që dëshiron ta çoj, po themi, deri në fund se si ajo ka nisur, po themi, një marrëdhënie për një nevojë normale pa këto qëllime ekstreme të një mendje, po themi, kriminale. Dhe prandaj është e rëndësishme që në këtë vend ka nevoj të instalohet me njerë analiza e psikologjisë kriminale, po, sepse sigurisht të tilë ka shumë. A i ende vuan dënimin dhe mund të lindë fare mirë dyshimi pra ishko sa doli njerë, sepse besoj edhe familia e ngre, pra ishko sa doli njerë, pse mos dalje. Pra, a ka, po themi, një analizë për të kuptuar se sa të rrezikshëm janë personat të tillë që vuajnë dënimin. Në intervistën e Danutrës nuk pam asnjë pendese, madje vetëm në një moment ai ka kërkuar familjes së Asimet Dafkut, bashortes së rionit, ndjes për cilën është penduar. E vetmja viktimë për cilën është penduar. As e Kleva Kurti që ishte e pafajshme, as me Bludia që ishte e pafajshme në të gjithë këtë histori. Alketa përmendi një detaj në momentin që ai ka kryer veprën, që në sytë e tij pa diçka jo njerëzore. Pra do të thotë që brenda ti, se prandaj bëhet analiza e një psikologjie kriminale, sepse brenda ti nuk ka më emocione të cilat ne ndjejmë si qenie, po themi, normale që bashkëveprojmë. Pra nuk ka emocione. Te bashkëza nuk ka emocione, pra Alketa thekson që e ka dëvetuar edhe ndaj fëmijës së tij. Ai pretendon madje që edhe dënimin e fundit për dhunë familje është i pafajshëm, nuk ka vënë dorë mbi Alketën, madje, nuk e ka trajtuar as keq dhe tregon element për mënyrën se si është sjellë me Alketën. Sepse ai ka jetuar vetëm në realitetin e tij, pra ai nuk ka bashkëvepruar me Alketën. Pra ai ka krijuar një fejes shpejt e shpejt. Të përshpejtuar. Është sjellë mirë, është tipike që partnerët në fillim kur kanë diçka për të fshehur, sillen mirë, se e theksojnë në fillim, po ky fillimi ka qenë tep sepse ai e di se si shpërblehet sjellja e mirë. Dhe normalisht, më pas e ka ndruar, pa ka përshpejtuar, në moment që e ka thënë dua të të njo, ai e ka përshpejtuar sepse ka patur frikën dhe dyshimin e tij. Dhe të gjitha i ka bërë për të përfituar, siç thotë, një lloj shërbimi, një lloj përfitimi ekonomik, sepse i ka kërkuar dhe para. Po. Ato që e këtë martesë e ka bërë vetëm për interesat e tij, jo në emër të familjes që e ndërtojmë gjithë secili nga ne. Pra e ka ndërtuar vetëm për interesin e tij ekonomik. Po themi dyshue, sepse edhe veprën e parë e ka bërë mbi dyshimin, dyshimin kryesor, kjo e ka patur mbi tradhtin. A është kjo tradhti sepse ndodh që personat që tradhtojnë vetë, frikën më të madhe,
Frikën më të madhe kanë që e bën dhe partneri, ose partnerja. Dhe normalisht duke e bërë vetë këtë gjë, sigurisht i ka shkarkuar të gjitha dyshimet e ti si person patologjik, i ka shkarkuar në marrëdhënie me Alketën. Kemi një këshill të fundit për Alketën në publik ose nëpërmjet historisë Alketës për gjithë audiencën që na ndjek, se më duhet ta mbyllë dashur. Mesazhet, jo, mesazhet janë shumë dimensionale, është vërtet. Na bën që Alketa të jetë me ne në studio. Dhe puna jote dhe avokatit vazhdon edhe pas këtij emisioni. Pavarësisht gjithë këtyre vuajtjeve, gratë në Shqipëri që kanë të forta realisht. Pas mbas gjithë kësaj trame, mendoj që realiteti femëror në këtë vend duhet vlerësuar tepër sepse mbas gjithë kësaj trame ajo vjen dhe rrëfen në mënyrë të qartë dhe drejt për drejt, pa asnjë lloj gënjeshtre realitetin e saj. Dhe kjo normalisht duhet nxitur, qoftë po themi nëpërmjet jush, duhet nxitur që gratë të mos shihen si të pamoralshme, si persona që gënjejnë, por si persona që jetojnë një realitet të dhimbshëm me figurave kaq të rënda, gotosha njerëzore, të cilat prodhojnë një emocion kaq të rënd. Në kohën që flas e kam të qartë atë lloj emocioni po themi të rënd që prodhon një vepër e kësaj natyre. Faleminderit tek se që ishe me mua në studio. Alketa, fjala fundit. Po. Atëherë, do të them edhe diçka të fundit që ne si malësorë si jena dhe e majnë vetën për burra. Po unë nuk e quaj burr. Se një burr që ve dorë të gratë nuk e mburë. A i thjeshtë në një legend total. Dhe ti japish me ha, ti japish me pi, ti japish në gru, ti japish në fmi, në fund vetë. Ky janë shaj, shpërson. Faleminderit Alketa Jusa për këtë intervistë, faleminderit zonja Kujtime, për gjithë mbështetjen që i keni dhënë në vajzës tuaj, një nën e fort prodhon vajza dhe gratë forta si vajza juaj, edhe njerë ngushtlime, të cilat ja u kam bërë, por më duhet që në fund të këti emisionit të gjeni forcën kurajo, sepse keni 2 fëmijë për të rritur tashmë dhe amanetin e me vludës, por dhe të asim e dafku të qonit deri në fund. Faleminderit që ishit në mua në studio. Shumë faleminderit edhe jini që na keni ndjekur drejt për së drejti në këtë intervistë të vështirë, por shumë të ndjerë të Alketa Jusës. Bashëndajmi të ndërruar miq për të u ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshim.